Welcome, Commandanten, again by army. Zeven, minimum 1000 Ritalion, Kapiue, again by army, Kapermue, Brigoden, Polen Yazat, Po Agimi, Agimi, Magima, Ah, Paul Jacques Pina, Sotna Yatomitier, Kosova, Evier, Stat Pavoro, David Prieta, not Agim. Shani lullet tona skaliton, poj shani trita skaliton, poj shani tepa bate madhe mjasorin, po lullet ton mare, drita jon, që dha ketë familjen për Kosovë në unë, lavdi për jetë e matë, lavdi që dhe shkore. Po, jam pran lullës dritës tonë, Qameli Lozi, komandan Bardhi, lavdi për jetë e matë, që në dhe të lavja në ishte kra për kra. Zamen, brigodës, një që është dhe Adil Bajram, lavdi, lavdi për jetë. Jam, të gjoku jam, kushërini jam, shaqir kuka, historia është e mojë, shaqiri një, shaqiri dy, shaqiri tre, shaqiri kote, ose kuka, të meld bazament, non Kaçaniku, non Shqipri, të meld bazament. Oh, oh, lavdi për jetë e matë, e moj përëni, shpërblena, lavdi dritave të tëna, kredohet, kredohet, me bobe non. Thank you.
God mercy. No, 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 no,